besoj që ka dikush Kosovë që mund pres ose të pranoj diçka më shumë se akt gjykimi i gjykatës kushtetuese. Nuk besoj që problemi është gjithmonë që tashun këtu Gazmiri. Ata përmbyll frashën e mirë, Gazmiri ka qenë pjesë e procesave kur u bë marrëveshja 2013-s ose 15-s, edhe në rregull është e mbron qendrimin e vet prej asaj kohe u kon pra asociacionit. Unë jam kon kundër të bashkë me qital kryeministrin Kurti. Sot kryeministri Kurti ka ardhur në pozicionin e Gazmirit. Po ti keni dallim, sonim kon kundër ndarjes Kosovës. Edhe vazhdoj me qenë kundërdarës Kosovës. Mos shpef, se kërkur se ka folë për ndarës Kosovës. Ti ke qenë për kundërdarës, fa shpivja kjo. Tash. Ti ke qenë për kundërdarës. Veç mos shpef. Tash. Ja, e kundërdarës. Problemi është që edhe viti 2013, edhe marveshja viti 2013, edhe marveshja viti 2015, jënë problematike për Kosovën, sepse e lojnë konfliktin brenda dhe e kryojnë nivel 3 të pushtetit, i cili është pushtet një etnik i serbëve për ball pushtetit të shqiptarëve në anën tjetër. Kjo krijon një shtet me dy pushtete paralele që shëndrohet në shtet jo funksional. Frashër, sot nuk ka një mbështetje qytetare karshi këti kundërshtimi për asociacionin, si që ishte dikur me Levizin Vetëvendosje, me Zoni Kurti. Nëse i këshyr matjet e opinioneve publike, sot e asoj dite opinioni publik është kunder asociacionit që shka qenë maheret. A do të organizohet një proces si që keni bërë të kaluar? Qka ka ndodhë, plutëm vishë të elabitasi, qka ka ndodhë një ndryshim prej maheret edhe të dërë që subjekti Bartës, që ka qenë Bartës kunder asociacionit, me të drejt ka qenë kunder, sot e ka braktis qatë qëndrim, qatë pozicion, dhe është dalë në subjektin Bartës të implementimit asociacionit. Vë që ka bo kjo subjekt, është që deri që tash ka lujt me opinionin publik, duke lonë gjithmonë dy kuptimësi, me idejnë që me dhe me këta nuk e bojnë dhe këta po mundohen me nëzirë matinë. Se sot nuk ka protesta për kunder asociacionit, si që kishtë në kaluarën, kur konfrontoheshin me policinë, mushëshin sheshet, hidhe i gazë në kuvend. Unë nuk mund të flasë në emër të njerëzve. Jo, po flasë në emër të PSD-s mund të flasë. Mërë në emër të PSD-s, PSD-ja ka po maksimumin e vetë, dhe është të e po maksimumin e vetë me krejt kapacitetin o fuqin që e ka me kundërshtu këtë proces. Pse njerëzit të arrojmë që jo gjithë shka varët nga PSD-ja. Ma dje shumë pak mund të themi varët nga PSD-ja. Jo, po du me dalëte ajo pëse njerëzit së të kundërshojnë. A njerëzit po pajtohen me këtë që po bënë Kurti, apo nuk po i bënë për shqipje farët. Po se arëni që ka një inxinering jashtë zakonisht malë propagandus nga ona e qeveris për me e pranu në një mënyrë shumë të veçant asociacionin, pa thonë që pe pranojnë. Me pranu asociacionin të udokë që na jemi të rezistu dhe të udokë që kjo ka qenë qa që pashmangshme që jo Albin Kurti, po zoti me ardhë nuk ish mujtë me ndru. Që kjo është propaganda mrapa cilën e ka ushqy qeveria në vazhdimësi. Me dhe me kështë obligim që ne e kanë lonë dhe krejt bota u që u bo kunder Kosovës në konspiracion me Sërbinë dhe na nuk po mujna me ndru. Që kjo propagandë që e kanë bo dhe që në base edhe ka funksionu, nuk e di. A ma është propagandë, sepse qeveria Kurti ka mujtë. Spaku nuk e dim, po ka mujtë para 3 vjetëve me propozu diçka tjetër dhe me marë seriosisht asociacionin e jo me bo filma, drama, me libra të plicës e me intervenime më verit pa nevojshme, të cilat veç e kam bo ma urgent zbatimin asociacionit. Falemderit shumë, Frashër që isha, këtu po e mbyllim në këtë pjesë të bisedës, Gazmin shumë falemderit, se kemi edhe informacionet tjera për cilat tek.